mi respektu një njeri që ka me luftu për vendin e vetë dhe të mirat e vendit e vetë. Unë kam pas një profesore ku jam konë vitin e parë në fakultet, në shkollën juridike, më pat bua u konë një gru që ka luftu për drejtat e njerëzve të zi, civil rights attorney u konë. A gjithë mund thaj kë, krejt bota në kohë që nuk kajnë drejta, nuk mundën më arrit një jetë më të mirë, për na me gur, me protesta kena arrit me fitu krejt drejta të kundë një qeveri më të fort, më të fuqishëm bot, më ushtrim më të madhe. E që shtot në Amerika fillu me ndryshu mentaliteti që njerëz i dojnë njerëz që luftojnë për vendin e vetë, për barazi o për drejtësi, pse i takon një kombit e vogël, nuk do të thotë që je njeri i vogël. Kjo është mentalitet shumë i gabuar. Edhe na duam u paraqit që edhe na kena identitet, jena të mençëm, edhe mundëm me punu për vetë vetin, edhe mi kontribu rajonit, edhe botës si Kosovë e vogël. Ndërkohë edhe një pyetje ishte tim paraprake kështu sa i përket asaj se si po pasqyrohet Kosova në disa aspekte në SBA si vend i dështuar, po me çfarë karte po i përgjigjemi ne kritikave që vinë na drejtim. Për shembull, ka qenë rasti me Grenellin që përplasja pa të kalu në personale, sa po i kushton Kosovës kalimi i përplasjeve nga institucionale në personale. Ai Richard Grenell është një qytetar i thjeshtë në Amerikë. Ai është ai u bë tem pa nevojë. Është një njeri që as edhe kur e pa prezentu presidenti Trump me administratën e vjetër për mi ndoru atë opozitat në Kongresin Senatin nuk ka kalu, edhe u konë acting director. A kur s'u konë zërtarisht direktor as një agencionëve. Është na kena 1 milion e 1 probleme tjera që sa më marë me Richard Grenell. Ju kisha lutë të gjithë medjave, liderve politik, institucioneve në Kosovë, s'keni nevoj më marë me njërë si Richard Grenell. Normal, a i ka drejt me pas opinionet e ti, kjo është demokracia, demokracia së shenjt, a shdo njëri ka drejt me shprej mendimet e tyreve. Mirë po, nuk nga takën dhe ne ta kërsnoj me heqje koke. Pak të nështë një ish pjestari një administrate që nuk i dhjet, jeta është e gjata, i mund të rikthejet nesër në pushtet me republikanët dhe të bëj hakmarje ndaj Kosovës. Pra duhet kjetë kujdes. Po, unë pajtoj me ty, a i më konë një njeri fjesht që punat në një lokal nuk je drejt më marë me qasi fjalime. Unë nuk di, unë normal, unë jetaj në Amerika, shumë nuk i di punë të zhdojtësh me që ka nëllë në Kosovë. Nëse ka bona i zërtar në Kosovë, je ka shprej që ashtë të kundë Richard Grenellit, unë distancohen nga dhuna, edhe është gabim. Për nëse dikosh në përretje sociale me Facebookat false, mirët masi fjallë, aja është të qka totalisht tjetër. Edhe onë për mendimin tim, i kishtë kanë Richard Grenell mi raportu në ato komente, edhe ajnë edhe drejtësia do të mu marrë me ka njështë. Dhe një qështje tjetër, a do duhet të miraj më shumë me shqetsim kur një ishë zyrtara, po një zyrtara Amerikan shkruan në diqka që i bje keq Kosovës, dhe jo t'i kundërvijemi me gjuhë të urrejtjes. Edim, Grenell bëri një huqje që shkruajti për Vidovdanin, por e të regon një triumf të ljubit sërbë që në Chicago, me sa kam informatë,